Pranë qendrës së zhvillimit rajonal Korç ka nisur të afrohen të rinj të cilët duan të zhvillojnë idetë tyre të biznesit në sektorin e turizmit. Një prej tyre është Gledisa Qesallari, e cila na tregon më tepër për projekt idenë saj. Kisha dëgjuar se do të kishte një hapësirë për zhvillimin e ideve që lidhen me fushën e turizmit dhe për këtë pata dëshirën që të jem pjesë dhe të krijoj një biznes në këtë fushë, në fushën e turizmit që lidhet kryesisht me një agjenci turistike në funksion të ritriteve ku do të përfshihet dhe pjesa jogës dhe meditimit. Prej 5 vitesh, Gledisa ka qenë pjesë e sektorit të turizmit dhe ka praktikuar jogën. Kësaj here, mendoi të hapë vet një biznes ku të bëj bashkë njohuritë e saj në këto fusha. Kam qenë pjesë e strukturave hoteliere për pothuajse një periudhë 5 vjeçare. E njopa ka shumë mënyrën se si funksionon kjo pjesë dhe ajo çka klientët kërkojnë. Kështu që mendova se kjo do të ishte diçka e veçantë, duke qenë se unë e praktikoj prej pothuajse 5 vitesh jo vetëm pjesën e hotelerit turizmit, por edhe pjesën e jogës dhe mendova se ta vendos në funksion të turizmit si një disiplinë tjetër që quhet turizmi i mirëqenies ose i rekreacionit. Qendra e zhvillimit rajonal Korç, e cila përfshin tre qarqe, Korç, Berat dhe Gjirokastër, do t'i shërbej zhvillimit të burimeve njerëzore për industrinë turistike, si dhe mbështetjes e operatorve turistik.